Pushuesit që do të zgjidhin këtë verë plazhin e Shëngjinit nuk do të vuajnë më mungesën e ujit të pishëm. Punimet për ndërtimin e ujësiesit të zonës janë në fazën përfundimtare dhe gjithçka pritet të jetë gati më 1 qershor. Sipas banorëve dhe operatorëve turistik, ky investim do të ndikojë ndjeshëm në rritjen e numrit të turistëve. Unë kam një banesë dhe jetoj këtu në Shëngjin. Uji i pishëm ka ardhur. Kjo është më e rëndësishme. Si mjet, jena besoj më mirë që vite tjera, është bon ujësiesi i Shëngjinit një ndër pikat kyçe të plazhit. Turbacionit ujësiesit, këto ditë po përfunojnë dhe kanë përfunuar, që për Shëngjinin ka zjellë në mënyrë definitive problemi shumë mallor të ujit. Për drejtuesit lokal, problem mbetet rruga e Kunës që përshkon vijën bregdetare të Shëngjinit. Për këtë sezon ajo do t'i nështrohet një rehabilitimi të pjetshëm, ndërsa rekonstruksioni i plotë i saj pritet të fillojë në muajin shtator. Si vjet, me këtë periull do mjaftohemi me këtë riparimin e pjetshëm, me shtrimin e çakullit, me mulimin e gropave, edhe me majtjen pastër, sa më të pastër të plazhit. Ashtu si dhe në plazhet e tjera të vendit, edhe në bregdetin e Shëngjinit nuk janë të pak pushuesit që po e frekuentojnë ata. Përgatitjet për sezonin turistik vijojnë edhe në bregdetin e Durrësit. Rreth 3.2 kilometra vijë bregdetare nga ura e Dajlanit deri në Plepa, i është nështruar plugimit, frezimit dhe dezinfektimit. Sipas kryebashkiakut Vangjush Dako, me heqjen e leshterikëve dhe mbeturinave të tjera, hapësira e plazhit do të jetë tërësisht e pastruar brenda datës 1 qershor.